Claudit, përshëndetje, linja për ty. Përshëndetje, Nisida, gjukata e apelit posaçëm kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka zbardhur vendimin penal për ish ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri dhe ish drejtorin e policisë së Florës Jael Çela, të cilët ndodhen prapa hekurave duke vuajtur dënimin e kësaj gjukate me nga 3 vite e 4 muaj burgim secili. Sajmir Tahiri ndodhet në burgun e Firit duke vuajtur këtë dënim. Në këtë vendim që është plot 278 faqe, trupa gjykuese e kryesuar nga Engert Pëllumbi me antar Florian Kalan dhe Iger Tahisin kanë arsyetuar të gjitha provat dhe fakte dhe kanë dalë në konkluzionin se Sajmir Tahiri sipas tyre duhet jetë fajtor për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Sipas këtij vendimi që News 24 ka analizuar, ndonse është shumë voluminoz, rezulton sipas gjykatës, pra në këtë vendim se zoti Tahiri ka patur lidhje të vazhdueshme dhe të qëndrueshme me grupin kriminal Habilaj, por jo si antar i grupit kriminal, por ka shpërdoruar detyrën, çka i u ka dhënë mundësi Habilajve për të ushtruar aktivitetin e lëndëve narkotike dhe më pas trafikimin e hashashit nga Shqipëria në drejtim të Italisë. Konkretisht, duke u ndalur te disa pika kryesore, marrëdhënia e tyre e parë sipas gjykatës është shitja e automjetit Audi A003 GB në pronësitë të Sajmir Tahirit dhe sipas gjykatës duhet si më poshtë. Gjykata risjell në vëmendje se shitja e automjetit e shoqëruar më pak se 2 vite pasivitet të pashpjegueshëm, të arsyeshëm, të mos ndryshimit të lejes së qarkullimit mbi titularitetin formal të pronësisë makinës personale të ministrit të brendshëm. Pra thënë me fjalë të tjera, sipas tyre Sajmir Tahiri me ndërgjegje ka vendosur ta shesë Habileve këtë automjet, por më pas me ndërgjegje dhe duke mos zbatuar kujdesin e detyrueshëm sipas standardeve ligjore dhe duke mos shmangur konfliktin e interesit, ai u ka dhënë mundësinë atyre që ta përdorin këtë këtë automjet për të trafikuar lëndë narkotike. Sipas gjykatës, Sajmir Tahiri nuk është kujdesur me ndërgjegje të ushtrojë detyrën e tij dhe të mos lejoj të tretët, pra pjesëtarët e grupit kriminal Habilaj, të përdorin pushtetin në mënyrë abuzive për të imponuar tek persona të tjerë, subjekte private apo shtetëror, në funksion të ushtrimit të veprimtarisë kriminale. Të gjitha këto sjellje arsyeton gjykata e të pandehurit në detyrë nga ana tjetër kanë ndikuar në krijimin e situatës së vërtetuar pranë trafikimin e lëndëve narkotike në qarkun e Vlorës. Ndërkohë, gjykata thotë që i pandehuri Sajmir Tahiri ka lejuar me ndërgjegje që të merret DNA nga të tretët mbi marrëdhëniet ndërpersonale të tyre në kushtet ku lidhja gjinore mes tij dhe Habileve është e njohur publikisht, qoftë edhe nga fakti i ekspozimit që ai ka patur lëvizje në mënyrë indirekte dhe direkte me vëllezrit Habilaj. Duhet theksuar gjithashtu, thotë gjykata, se Sajmir Tahiri nuk e ka shmangur konfliktin interesit, përsa kohë që zoti Evi Robo, drejtori drejtorisë inspektimit dhe Ministrinë e Punëve të Brendshme, person mjaft i afërt me Tahirin, ka patur komunikime direkte me pjesëtar të grupit kriminal Habile dhe me konkretisht me kreun e tij, ku bëhet fjalë për 226 mesazhe telefonike dhe 4 thirrje. Nga ana tjetër thot prokuroria që vetë Sajmir Tahiri nuk ka patur asnjë kontakt me pjesëtarët e grupit kriminal Habilaj, por ka komunikime me shumë numra telefonik me të cilët komunikojnë të pandehurit në një procedim të lidhur. Pra ka numra të përbashkët si Sajmir Tahiri ashtu edhe Mojsi Habilaj. Ndërkohë një tjetër detaj që lidhet me shpërdorimin detyrës ka të bëjë pikërisht me faktin se sipas gjykatës ai ka lejuar vëllezrit Habilaj që të marrin skafin që ai përdorte në Greqi dhe ta riparonin në Itali. Gjithashtu përmendet edhe fakti se pjesëtarët të familjes së Sajmir Tahirit kanë udhëtuar nga Shqipëria në drejtim të Italisë në prani dhe në shoqërinë e Mojsi Habilajt, ndërkohë që duhet theksuar se sipas gjykatës Sajmir Tahiri nuk mund të akuzohet për krim të grupit të strukturuar kriminal, sepse grupi kriminal Habilaj sipas gjykatës i ka fillesat e tij që në vitin 2012, ndërkohë që Sajmir Tahiri e ka marrë detyrën më vonë dhe kurse si nuk mund ai të jetë në pjesën atyre personave që e ka drejtuar apo krijuar grupin e strukturuar kriminal. Ndërkohë sa u përket dhuratave të famshme që dalin në fashikullin e përgjimit italian, ku sipas antarëve të grupit të strukturuar kriminal janë bler dhurata të shtrejta për pjesëtarët e familjes së Sajmir Tahirit, gjykata arrin në konkluzionin se këto dhurata janë bler me qëllim nga pjesëtarët e grupit kriminal për t'u dërguar familjarëve të Sajmir Tahirit, por nuk është siguruar asnjë provë nga prokuroria dhe gjykata që këto dhurata të jenë përfituar dhe të jenë marrë nga Sajmir Tahiri apo të afërmit e tij. Por megjithatë, thotë gjykata, Sajmir Tahiri ka shpërdoruar detyrën duke lejuar me ndërgjegje që persona pranë tij, pra zyrtar pranë tij, të japin ndihmë në mënyrë direkte dhe indirekte pjesëtarëve të grupit kriminal Habilaj, u ka shitur atyre automjetin dhe nuk ka ndruar pronësinë, gjithashtu ka lejuar
që ata të udhtojnë pra të marrë shërbime në mënyrë direkte dhe indirekte nga pjesëtarët e grupit kriminal Habilaj. Ndërkohë që më e rënduar situata për ish drejtorin e policisë së Florës, i cili ka qenë edhe personi përgjegjës që do duhej të parandalonte kultivimin e lëndëve narkotike në qytetin e Florës, në rrethin e Tiranës me radhë, por ndërkohë do duhet të godiste edhe grupin kriminal Habilaj. Është një vendim mjaft voluminoz në fakt që duhet analizuar hap pas hapi, sepse bën fjalë që nga fillesat kur vëllezit Habilaj hyn në çështjet, pra u përfshin në çështjet e trafikut të drogës dhe deri në ditën kur ata dërguan nën akuz, sepse përmes tyre era nën akuz edhe Sajmir Tahiri. Duhet teksuar gjithashtu. Kërkoj ndjesë nisita që po e zgjas, por duhet ta sqaroj sepse shumë voluminoz. Sipas gjykatës vetë Sajmir Tahiri nuk është përgjuar asnjëherë nga ana autoriteteve italiane apo shqiptare, por faktet e marra përmes bisedave telefonike të përgjuara nga persona të tjerë. Përfshirë vëllezit Habilaj janë sipas gjykatës provat mjaftueshme që lidhe me provat të tjera dhe që bëjnë të konfirmohet zyrtarisht vepra penale e shpërdorimit të detyrës. Duhet theksuar se SPAK kishte kërkuar dënimin me 12 vite burgim për Sajmir Tahirin dhe 12 vite tjera për Jael Qelën për akuzën e krimit dhe pjesëmarrjes në grup të strukturuar kriminal dhe trafikut të drogës kryer në bashkëpunim me Habilaj, por këto fakte sipas gjykatës janë rrëzuar dhe sipas tyre Sajmir Tahiri dhe Jael Qela kanë shpërdoruar detyrën duke favorizuar në mënyrë indirekte grupin kriminal Habilaj e për këtë arsye ata ndodhen prapa hekurave. Ky vendim i zbardhur i cili tashmë është bërë ditur palëve i hap rrugë rekursit të nga ana e Sajmir Tahirit dhe Jael Qelës në gjykatën e lartë. Faleminderit Klodi për informacionin që përcolle drejt për drejt përmes këtij raportimi të gjatë.